تعلم على العلماء حتى تعرف الإسلام صحيحا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليمًا كثيرًا. أما بعد، جيت لفدي أيتاكون رتم الله، أتا لفد رويم ذا إشبريهم لفدي، بريتي كركوين ديم ذا بريتي كركوين فاليا، كركوين برويتي تك الله هنغا كيشيا فيت السون ذنغا في براتونا تكشيا، كوذن الله نكا كوشيا دفيون، ذكا دفيون الله نكا كوشيا وذن. Dëshmoj se nuk ka të adhuruar të drejt përveç Allahut një, i cili nuk ka shok dhe nuk ka rival, dhe dëshmoj se Muhamedi është rob dhe i dërguar i tij, salavatet dhe selamet e shumta të Allahut qofshin për të, për familjen e tij dhe të gjithë shokët e tij, si dhe të gjithë ata që e ndjekin udhën e tyre deri në ditën e gjykimit. O Allah, na e bëj të dobishme atë që na ke mësuar, në mëso ata që na bënë dobi dhe në ashto diturin që na bënë dobi. Vazhdojmë me leximin e librit El Fetwa El Hamawiyya El Kubra të autorit Shejhul Islam Ibn Taymiyyah Rahimahullahu Ta'ala. Jemi në vazhdim të më thëmë të fjalëve të një pas njëshme prej djetarve të hershëm të selefit që i përmend autori rahimahullah. Jemi në vazhdim të fjalës së Imam Abu Abdillah Muhammad ibn Khafif. Dhe prej fjalëve që i ka përmendur autori, do të thënë që i ka cituar prej fjalëve të tij, është thotë se aty në fjalën e ka përmendur hadithin e surës. Thumma dhakara haditha surah. وذكر أنه صنف فيه كتابا مفردا واختلاف الناس في تأويله. دثت إمام أبو عبد الله محمد ابن خفيف إكا برمندور حديث تفلت بر باميان باميان الله تفلت تفلت برمند باميان ذا أتي كثان سي كشكروار ني ليبر دفتشانت për shpjegimin e këtij hadithi. Dhe i ka përmendur mendime të ndryshme të njerëzve në komentimin e këtij hadithi, mendime ndryshme të njerëzve, do të thënë grupeve të ndryshme të njerëzve, mendimi i ahlesunetit, yerhamukallah. Mendimi i ahlesunetit dhe mendimi i grupeve të tjera, grupeve do të thënë prej grupeve të devijuara. E përmendëm këtë çështje shkurtimisht në mësimin e kaluar. Bëhet fjalë për hadithin ku ka thënë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, "Khalaqa Allahu Adama ala suratihi." Pra Allahu e ka krijuar Ademin sipas pamjes së tij. Shpresoj që ky është përkthimi më i saktë që thuhet, pra Allahu e ka krijuar Ademin sipas pamjes së tij. Pasi disa herë përmendime përkthejmë e ka krijuar në formën e tij e kështu me radhë, por ndoshta më mirë fjala sura të përmendet, të përkthehet me kuptimin e pamjes ose dukjes, Allahu alem. Dhe kur flasim për cilësitë e Allahut, besoj që kemi përmendur shumë herë se kur i përkthejmë emrat dhe cilësitë e Allahut janë për ta afruar kuptimin e tyre. Nuk janë pikërisht sipas kuptimit gjuhësor të gjuhës shqipe, po janë për ta afruar kuptimin. Kurse emrat e Allahut janë ashtu si i ka zbrit Allahu. Arabisht, domethënë si i ka zbrit në Kur'an, edhe siç i ka thënë pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem po ashtu. Pra në këtë hadith ka komentime ndryshme për këta. Çka do thot? Allahu e ka krijuar Ademin në pamjen e tij.
Disa predjetarve pra kanë thonë se është për qëllim që Allahu ja ka dhënë Ademit cilësit që ai i ka vetë, subhanahu wa ta'ala. Dhe këtu përputhshmëria ndodhë në llojin e cilësis dhe jo në formën ose përputhje e plot e cilësis. Dhe thëtë, përputhshmëria është në llojin e cilësis dhe jo në formën ose në mënyrën, dhe më thënë, me përputhje të plot, me ngjashmëri. Pra ky hadith në asë një rast nuk nënkupton ngjashmëri mes cilësive të Allahut dhe cilësive të krijesave, ose në këtë rast cilësive të Ademit. Por janë lloji cilësive që Allahu i ka për vete, këto ja ka dhonë Ademit alayhiselam. Me këtë kanë nderu njeriu, sepse njeriu është prej gjitha krijesave i vetmi që i posedon ato cilësi që i posedon Allahu subhanahu wa taala. Do thonë me dallimin kuptohet se njeriu i posedon me atë kuptim edhe atë mënyrë që i takon mangësisë së krijesës. Kurse Allahut i takojnë ashtu si i takon përsosmërisë së madhrisë së tij edhe absoluditetit të plot të Allahut subhanahu wa taala. Por kuptimi është se prej cilësive të Allahut është jeta ose gjallëria dhe ja ka dhënë Ademit alayhiselam jetën. Prej cilësive të Allahut është se ka dy duar edhe i ka bërë Ademit alayhiselam dy duar. Prej cilësive të Allahut është se ka dy këmb edhe i ka bërë Ademit dy këmb. Prej cilësive të Allahut është se ka gishta dhe Ademit alayhis salatu wassalam i ka krijuar gishta. Prej cilësive të Allahut është se ka dëgjim dhe shikim edhe i ka bërë Ademit dëgjim dhe shikim e kështu me radhë. Gjitha këto cilësi që janë të përmendura në detaje në për ajete dhe hadithe që i takojnë Allahut subhanahu wa ta'ala, këto llojet cilësive ja ka dhënë Allahu Ademit alayhis salatu wassalam. Dhe kjo nuk do të thotë se cilësitë e Ademit janë njësoj si cilësitë e Allahut, por janë prej llojit të njëjtë. Prandaj arabisht është më rëndësi, pra nuk ka dyshim se për kuptimin e fesë dhe në radhë të parë dhe më e rëndësishme është për kuptimin e akides, duhet patjetër të kuptohet edhe gjuha arabe. Dhe në hadith thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam khalaqallahu adama ala suratihi. Do thot Allahu e ka krijuar Ademin, khalaqallahu Adam ala, do të thon në bazë, si më thon në bazë të pamjes së tij. Dhe nuk ka thon mithle suratihi, njësoj si pamja e tij. Po ka thon në bazë të pamjes ose ma vonë dhe të ashojmë se qëka dhe thotë kjo. Pra ala nuk është sikur mithle ose si që është në gjuhën arabe pjesëza kaf ke. Allahu këtë e mahon ka thonë lejse ke mithlihi. Më thonë këto janë dy pjesëza që nënkuptojnë gjashmëri, ke dhe mithl. Këto i ka mahu Allahu, pra sikur Allahu nuk është askush. Kurse në këtë hadith thotë në bas, ose si pas, si me thonë, si pas pamjes së ti, Allahu e ka krijuar Ademin alayhis salatu wassalam, që do me thonë se Allahu e ka vequ Ademin prej të gjitha krijesave të tjera, e ka vequ që e ka nderu me këtë formë, prandaj Allahu ka thonë لقد خلقنا الانسان في احسن تقويم. Do të thon, njeriu ne kemi krijuar në formën më të mirë. Dhe Allahu e ka nderu njeriu me këtë pamje dhe me këtë formë dhe me këto cilësi. Edhe ka thon se Allahu e ka nderu birin Adem, ولقد كرمنا بني آدم. Do të thon ne kemi nderuar bitë Ademit. Pra kuptimi është se ajo
bashkërisht ose përputhja është në llojin e cilësisë dhe jo në cilësi plotësisht. Si të thamë kjo ala, dhe të thotë si pas, që dhe me thonë, i ka loj në atyre cilësive, si që është në hadithin tjetër. Pra, kur flasim ne, nuk është kjo komentim që të themi në gjuhë arabe thuhet kështu nga vetja jonë. Por, në bazë të argumenteve tjera, Kuranit dhe Sunetit, që e kanë të njëjtin kuptim gjuhësor. Pra, i komentojmë ajetet dhe hadithet me ajetet dhe hadithet tjera. Në hadith tjetër, ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, inna awwala zumratin yadkhuluna al-janna, pra grupi i parë që hyn në xhennet. Si janë ata? Ala surati al-qamar. Do të thonë janë si në pamjen e hënës. Ala surati al-qamar laylat al-badr. Do të thonë në pamjen e hënës kur është e plotë. Çka do të thotë kjo? A do të thonë se janë njerëzit duken sikur hëna, janë trumullak, edhe në atë formë, jo. Është për qëllim se i kanë të njëjtat llojet cilësive. Hëna, kur është e plotë, do të thonë kuptohet se është e plotë, e përsosur, edhe njerëzit e kanë formën e plotë. Pra, atëherë kur hinë xhenet, edhe kanë shkëlqim, ndriçim, pastërti, bardhësi edhe bukuri. Këto janë prej cilësive të hënës së plotë. Dhe kjo, në këto cilësi janë të përbashkët njerëzit që hinë në xhenet. Dhe nuk do me thonë se janë të ngjashëm me hënën. Pra sigurisht në këtë hadith, inë në awële zumratin, jetë khulun e lëgjenne, pra grupi i parë që hinë në xhenet, ala surat il kameri, lejlet el bedr, janë në formën e hanës kur ajo është e plot, natën që është e plot. I njëjti pra kuptim është edhe në këtë hadith, khalaqallahu Ademe ala suratihi. Pra Ademin Allahu e ka krijuar në pamjen e tij, që do të thonë se Ademi ka të njëjtat cilësi. Pra të njëjtin lloj të cilësive dhe jo ngjashmëri me ato cilësi. Dhe do thotë ato kuptime cilësive, pra nëse i analizon gjitha krijesat, ishe se cilësitë e Allahut që janë përmend në Kur'an dhe Sunet, ato emrat cilësive dhe ato llojet cilësive nuk i gjen te asnjë krijesë tjetër, por i gjen vetëm te njeriu. Do të thonë me këtë kuptim është kjo kjo thënia ose ky hadith. Kur përmendet në këtë hadith fjala sura, pamje, siç po them, siç e përkthyem, kjo ka dy kuptime. Një kuptim është se pamja është bashkimi i cilësive të Allahut. Do të thonë gjitha cilësitë e Allahut që përmenden Kur'an e Sunet, kur i bashkojmë gjitha, kjo është pamja e Allahut, apo dukja e Allahut subhanahu wa ta'ala. Kjo është një kuptim, edhe kuptimi tjetër se pamje është një cilësi e veçantë e Allahut. Do thotë, shpresoj të jem i qartë. Pra një prej cilësive të Allahut është as-sura, do më thënë se Allahut ka pamje, ka një dukje, apo, kjo është cilësi e Allahut. Dhe tjetëri kuptim është, këtë që shpjegum dheri tash, se pamja është tubimi gjitha atyre cilësive. Prandaj, kur themi se pamja ose sura është një cilësi e Allahut, edhe për këtë themi sikur për gjitha cilësi tjera. Dhe më thënë, si që kemi thënë deri tash, se Allahu ka dhat që nuk i njët asë një dhat tjetër, se Allahu ka për shembull dëgjim, shikim, në cilin nuk përngjasohet asë një prej krijesave me ta, e tjera, tjera, Allah t'i takon cilësia dorë, që nuk është njësoj si cilësit e krijesave tjera, edhe Allah u ka pamje, ka një sura, që nuk është njësoj si krijesa tjera. Dhe këtë cilësi, cilësin e pamjes, gjithashtu e kemi të vërtetuar në hadithe, pra si cilësie veçantë, pamje e Allahut,
është përmendur në hadith, ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam për ndodhjet e ditës së gjykimit. Ka thënë fayatihim al-jabbar fi suratin ghayri suratihi allati ra'awhu fiha awwal marra. Do të thonë atëherë ju vjen i gjithfuqishmi Allahu në një pamje ndryshe nga ajo pamja në cilin e kanë parë në parë. Do thotë Allahu ka pamje ose ka dukje. Pra ka thonë jetihimul gjëbaru fi suratin, dhe më thonë i vjen Allahu në një pamje, gajra suratihi, ndryshe nga pamja e ti, nga surja e ti, të cilin e kanë pa herën e par, dhe u thotë, unë jam zoti juaj, ata thonë, a jetë ti zoti jonë, edhe nuk i fletë askush përveç pejgamberve. Atëherë thotë, Allahu, hel bejnekum u e bejnehu ajetun të arifunehu, a keni ndë një shenjë me cilin e njihni ju zotin tuaj, dhe ata thonë, esak, dhe më thënë, kërciri. Edhe, Allahu e zbulon kërcirin e ti, atëherë e njohin besimtartë, dhe më thënë, e njohin prej pamjes, që e ka Allahu subhanahu wa ta'ala, edhe bjën sejtë, dhe më thënë, deri në fund të hadithit. Pra kjo është pamja që është një cilësi e veçantë e Allahut dhe që e ka kuptimin se ja është bashkimi i të gjitha cilësive të Allahut subhanahu wa ta'ala. Prandaj njeriu ka një pamje kur përmlidhen gjitha cilësitë e tij, domethënë e dim njeriu ka ka trup, ka lartësi, ka trashësi ose hëllësi e kështu me radhë, ka duar, këmb, gjitha këto japin një pamje. Edhe kjo pamje është cilësi e ati njeriu, dhe kjo cilësi nuk i njëtë asë njëherë cilësisë Allahut subhanahu wa ta'ala. Atëherë, shka do që të shkojë e ndërmend për pamje në Allahut subhanahu wa ta'ala, aja është ndryshe, sepse Allahu ka thonë, lejse kemi të lihi shej, pra sigur Allahu nuk është asgja dhe askush, wa hua semiu al-basir, dhe aja është gjithë dëgjuesi, gjithë shikuesi. Dhe më thonë, çka do që i shkon ndërmend njeriut për atë se si duket Allahu subhanahu wa ta'ala, Allahu është ndryshe dhe nuk i njëtë kjo cilësi asin cilësie të krijesave. Pra tham se kjo hadith khalaq Allahu Adem ala suratihi, Allahu e ka krijuar Ademin si pas pamjes së ti, kjo si pas e ka për qëllim përputhje në llojin e cilësive dhe jo përputhje të plot në ngjashmëri mes cilësive. Prandaj këtë ka thënë Ibn Kutejbe në hadith, në librin e tij Ta'wilu Mukhtalif al-Hadith. Pra ka thënë shumë njerëzve u zhduk shumë i madh ky hadith, shumë i rënd, sepse nuk janë mësuar me cilësit e Allahut. Do të thënë nuk kanë studiu ajete dhe hadithe rreth cilësive të Allahut, prandaj ky hadith i zhduk shumë i rënd. Është shumë njerëz që kanë mohu. Do thotë sepse kanë kuptuar që në këtë hadith, në ky hadith nuk kupton ngjashmëri, për ngjasim. Prandaj e kanë mohu. Disa të tjerë e kanë pohu me për ngjasim. Por Ibn Kutejbe flet për ata të cilët e kanë mohu këtë hadith, thot për shkak se i zhduk shumë i rand ose shumë i madh, sepse nuk janë mësu të dëgjojnë hadithet këtila. Dhe thot ky hadith nuk është më i çuditshëm se argumentet tjera që i pohojnë cilësit e Allahut. Nuk është më i çuditshëm se sa ajeti bel yadahu mabsut atani, do të thonë dy duart e Allahut janë të shtrira, ose ajeti wa yabqa wajhu rabbik, mbetet fytyra e Zotit tënd, ose ajeti wa man yahlil alayhi ghadabi faqad hawa, do të thonë ai të cilit i vjen zemrimi im, ai është i shkatruar. Do të thonë këto ajete që vërtetojnë se Allahu ka dy duar dhe që vërtetojnë se Allahu zemrohet, se ka fytyrë kështu me radh, nuk janë diçka më pra ky hadith
Nuk është diçka më i tmerrshëm ose më i madh, si më thonë, se sa këto ajete. Edhe ajetet shumëta që flasin për cilësit. Kështu që edhe këtë hadith, edhe çështja e surës, duhet ta kuptojmë sikur gjitha argumentet tjera për cilësitë e Allahut, në bazë të rregullit paluhatshëm, lejsa kemi të lihishejun, wa huwa as-sami'u al-basir, pra si Allahu nuk është asgjë, dhe ajo është gjithë dëgjuesi, gjithë shikuesi. Kjo hadith për ndryshë është transmitu me transmitime ndryshme. Në një transmitim në dy sahijet, thot, khalaq Allahu Ademe ala suratihi, pra Allahu ka kryuar Ademit si pas pamjes së ti. Në tjetër hadith, në tjetër transmitim, ka than, khalaq Allahu Ademe ala suratihi tuluhu sittuna dhira'an. Allahu e ka kryuar Ademin si pas pamjes së ti dhe gjatësia e ti ka qenë 60 dhira, 60 parakra. Falemma khalaqahu, kur e kryoj, i tha, idhëb fesellim ala ulaika nëfer min el melaiketi, gjulus, i ka thonë shko dhe jep ju selam atyre melaikeve që janë ullur, festemi ma ju hejjunek, edhe dëgjoj se si do të përshëndetin ata. Në transmitimin e muslimit thot, idha katele ahadukum e khahu fel jegjteni bil wajh, të më thënë që se ndeshet njeriu me vlajnë ti, nëse përplasit, të më thënë, edhe zihet me vlajnë ti, let largohet, të më thënë, nga goditja në fëtyr, mos ta godas në fëtyr muslimanin, fa inna Allahe khalaqa Ademe ala suratihi, sepse Allahu e ka krijuar Ademin si pas pamjes së ti. Dhe gjithashtu në transmitim tjetër, thot, la të kabbihu el wajh, mos e shani fityrën, ose mos e ofendoni fityrën, sepse fa inna ibn Adem khuliqa ala surat ar-Rahman, sepse biri Ademit është krijuar si pas pamjes së të gjithë mëshirëshmit. Pra këta janë transmitimet e këti hadithi, që mohojnë disa komentime që japin disa sektet devjuara për transmitimin që thot mos e godit njeri unë, dhe më thënë, fityr, sepse Allah ka kryuar Ademin në formën e ti. Kanë thonë disa djetarë se këtu bëhet fjalë për të goditurin. Dhe më thënë, Allah ka kryuar Ademin në formën e këti që e godet. Edhe prandaj, dhe më thënë, të mos i goditet fityra, sepse në këtë fityr, në këtë formë ka kryu Allahu Ademin a.s. Por, një komentim që thonë se Allah ka kryu Ademin në formën e ti, ose në pamjen e ti, është për qëllim vetë Ademi a.s. Dhe më thënë, e ka kryu Allahu Ademin në pamjen e Ademit. Për këtë komentime kanë pyet Imam Ahmedin, i kanë thonë, filan i thotë, ala surati hi, jani, ala surati Adem. Dhe më thënë, në pamjen e ti, dhe më thënë, në pamjen e Ademit. Ka thonë Imam Ahmedi, wa eju suratin kanët li Ademi qabla in juhlaq, dhe më thënë, qëfar forme ka pas Ademi para se të kryohet? Ka thonë, hadha qawlu l-gjahmija. Kjo është mendimi gjahmive. Edhe kjo fjale Imam Ahmedit është shumë interesante. Pse ka thonë se këtë fjale thënë gjahmit? Pasi gjahmit duan që t'i mohojnë cilësit e Allahut, edhe i mohojnë të gjitha argumentet që flasin për cilësit e Allahut, i mohojnë gjitha cilësit e Allahut, dhe në qofë se pranojnë këtë hadith, atëherë me këtë do të patjetërsohen që t'i pranojnë gjitha cilësit tjera. Pra në qofë se pohojnë se Allahu ka një surë, një pamje, atëherë do të thotë se ajo i përfshin gjitha cilësit e Allahut. Pra ndaj e kanë mohu edhe këtë hadith, edhe kanë thonë se këtu nuk bëhet fjalë, pra nuk kthehet kë për emri, nuk kthehet për te Allahu, po për te Ademi. Pra Allahu ka krijuar Ademin si pas pamjes së ti, dhe më thonë si pas pamjes së Ademit. Në mënyrë që mos ketë lidhje kjo me Allahun subhanahu wa ta'ala. Sepse ata i mohojnë
të gjithë se cilën cilësi e mahojnë. Edhe kuptohet se do ta mahojnë edhe këtë cilësi, dhe në qofë se pranojnë këtë hadith, atëherë do t'i binte më i randi për ta, për debatu me ta. Edhe në këtë mënyrë e mahojnë. Shpresoj që kjo çështje u kuptua. Pasi është rrezikshme se shumë, si që thamë, shumë njerëzve, sidomos ata që nuk e marrin vesh gjuhën, shumë ju duket kjo çështje problematike. Por, ajo që duhet të kijet parasysh, është se ala nuk nënkupton ngjashmëri, për ngjasim. Por, ala të thotë si pas ose në bazë të, që të thotë se është me ato cilësi që Allahu i ka për veti, do thot se cilësit e Ademit përputhen në llojin e cilësive të Allahut dhe jo me përputhje të plotë të ngjashmërisë. Do thon, përputhje në lloj dhe jo përputhje në ngjashmëri. Allahu a'lam. Pastaj në vazhdim ka thënë ky imam Abu Abdullah Muhammad ibn Khafif rahimahullah, ka thonë, pra thot Ibn Temia, thumme kal, vëse në dhëkuru usule sunna, vëma warada min e lehtilafi fima na atakiduhu, fima khalafna, fihi ahle zeyg. Pra, në fillim ka folë për cilësit e Allahot. Pas taj thot, do t'i përmendim edhe qështje tjera, bazat sunetit, në të cilat ka kundrështim mes ahle sunetit dhe njerëzve të devijuar. Dhe do të përmendim se ku i kundrështojmë njerës të devijuar dhe ku fajtohemi me njerës të hadithit. Pastaj ka përmendur me radhë ihtilafin e njerësve në lidhje me imamlëku, me udhëhecin. Dhe ka sjell argumente, ka tregu se të gjithë muhaxhirët dhe ensart kanë qenë të pajtimit unanim për Ebu Bekër e Siddikun, se ai ka përparësi për imam, dhe më thënë udheqës, khalife i muslimanve, dhe se ai është më i vlefshmi prej gjithë umetit. Pra ka konsenzus, unanimitet mes sahabeve, muhaxhirëve dhe ensarve, për atë se Ebu Bekri është më i vlefshmi i këti umetit, pas pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe gjithashtu gjithë kanë rënë pajtim se ai duhet të jetë udheqësi i parë dhe zëvenci i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pastaj e ka përmendur ihtilafin për krijimin e veprave. A janë veprat krijuara dhe të caktuara apo jo? Dhe ka thonë wa qauluna fiha, do të thonë mendimi jon apo besimi jon në lidhje me të është se veprat e robërve janë të caktuara dhe të ditura. Pra Allahu i ka caktuar dhe Allahu i ka ditur përpara se të ndodhin. Pastaj e ka përmendur argumente që vërtetojnë kaderin. Pastaj ka përmendur kundërshtimet në lidhje me mëkatart, njerëzit që besimtar që bëjnë mëkatet mëdha. Edhe kësaj teme i thuhet mes'alatul asma'i wal ahkam, do të thonë emrat dhe gjykimet, si emërtohet njeriu që ka iman dhe ka mëkat dhe çfarë gjykimi jepet atij. Do të thonë kjo është tema, thuhet emërtimi dhe gjykimi i njerëzve. Dhe ka thonë për musliman besimtar të cilët bëjnë mëkatet mëdha, ka thonë innahum mu'minuna ala al-itlaq. Ata janë besimtar pa asnjë përjashtim. Do të thonë pa dyshim se janë besimtar, mu'minun, wa amruhum ila Allah ta'ala, edhe çështja e tyre do të jetë tek Allahu, nëse do i dënon dhe nëse do i fal. Dhe më thamë, pra kjo është besimi e ahli sunetit, që besimtari që bënë mëkat të mëdha, mbetet me emrin e ti besimtar, kurse gjykimi ti është tek Allahu, nëse do Allahu e dënon për mëkatin dhe për fundimin e ka në xhenet, por në qëfë se do Allahu ja falë fillimisht edhe nuk dënohet për të aspak. Dhe ka thonë, aslul imani me uhibë, jetë welledu minha e faalul ibad fejekunu asluhu të tasdiku wal iqraru wal a'mal. Dhe më thënë, pra imani
është si një cilësi apo dhunti që e ka njeriu në shpirt, dhe prej ti lindin veprat. Dhe më thënë imani është që e ka vendin zemër, dhe ai pa tjetër lind vepra. Dhe kështu, definicioni imanit është besimi dhe miratimi me zemër dhe veprat. Dhe më thënë besimi me zemër, miratimi me gojë dhe vërtetimi me vepra. Ky është iman. Pastaj ka përmendur ihtilafin apo kundërshtimin në lidhje me shtimin dhe paksimin e imanit, dhe ka thonë, pra qëndrimi jonë është se imani shtohet dhe paksohet. Pastaj ka përmendur se ka pas ihtilaf kundërshtim në lidhje me Kur'anin, a është i krijuar apo nuk është i krijuar. Edhe thotë qëndrimi jonë është se qëndrimi jonë dhe qëndrimi imamve të diturisë është se Kur'ani është fjale Allahut, nuk është i krijuar, dhe se është cilësi e Allahut që ka filluar prej ti me fjalë, të më thënë fjala ka ardhë prej Allahut dhe te ai kthehet gjykimi, ose përfundimi i Kur'anit kthehet tek Allahu. Pastaj ka përmendur ihtilafin për çështjen nëse besimtar do ta shohin Allahun ose jo. Ka thonë qëndrimi ynë është, qëndrimi ynë dhe qëndrimi i imamve të diturisë është se Allahu do të shihet në ditën e gjykimit, dhe ka përmendur argumentet për këta. Pastaj ka thonë wa'lam rahimak Allah anni dhakartu ahkam al-ikhtilaf ala ma warada min tartib al-muhaddithin fi kulli al-azmina. Ka thonë dije, Allahu të mëshiroft, se unë i përmenda këto çështje të kundërshtimeve, edhe kundërshtime ka për qëllim kundërshtimin mes ehlus sunetit që e kanë hakun dhe ehlul bida që flasin batil. Do të thënë nuk është kuptimi i ihtilafit që lejohet secili me marr mendim ka janon zemra si thonë disa. Përkundrazi, ky është ihtilaf mes të vërtetës edhe të kotës. Pra ka përmendur këtë lloj ihtilafi si pas renditjes së muhadithve në së cilën kohë. Pra djetarët e hadithit dhe sunetit, kërë kanë përmend librat e akides, librat e sunetit, i kanë radhit, dhe më thonë në këtë mënyrë, besimin Allahun, pastaj këto çështje tjera, ku kanë kundrështu njerës të bidatit dhe devimit. Prandaj thot, fenekulu, wa na'taqidu, anna Allah lehu arsh, dhe më thonë besojmë, themi dhe besojmë, se Allahu ka fron, që është arsh, dhe ai është mbi fronin e ti, mbi shtatë palë qiej, me përsosmërin e emrave dhe cilësive të ti. Si që ka thënë Allahu, Ar-Rahmanu ala l-arsh i stewa, i gjithë mëshirëshmi që ndronë bi arsh, dhe si që ka thënë, ju debbiru l-emra min e sema'i ila l-ardi, thumë me ja arrugju i lejhi, pra ai e sundon që është jenë nga qieldi në tokë, pastaj, çdo gjë kthe ngrihet tek ai, dhe thot wala naqulu, nuk themi se Allahu është në tokë siç është në qiell mbi arsh, sepse ai është i gjithdijshëm për atë që u ndodh robërve, çdo gjë që ndodh te robrit e tij. Do thot pra aty nuk themi se Allahu është në tokë siç është në arsh, po themi se Allahu është me diturinë e tij në se cilin vend, me fuqinë e ti, mbikëqyrjen, shikimin, dëgjimin, sundimin e tjera. Me këto, Allahu është i pranishëm, do thot, di gjdo gja, dëgjon gjdo gja, sundon gjdo gja, me fuqinë e ti, e kështu me radhë, kurse ai me qenjen e ti dhe me gjitha cilësit e ti dhe emrat e ti, është mbi arsh. Pastaj ka përmendur çështje tjetër, thot, wa na'taqidu anna Allaha khalaqa al-jannata wan-nara, besojmë se Allahu e ka krijuar xhenetin dhe xhehenemin. Edhe kjo është çështje që disa kanë thonë se nuk janë të krijuar xheneti dhe xhehenemi, por me argumentet e Kuranit dhe Sunetit tregohet se ata janë të krijuara tani, xheneti dhe xhehenemi, wa annahuma makhluqatan lil-baqa' ila lil-fana. Dhe gjithashtu se ato janë të krijuara që të mbeten dhe jo që të zhduken. Do të thënë që të mbeten
përgjithmon me urdhrin e Allahut subhanahu wa ta'ala. Pastaj ka thonë, besojmë se profeti sallallahu aleyhi wasallem është ngritur në qiell me gjithë krijesën e tij, do thotë me shpirt dhe me trup, ila sidratil muntaha, deri te sidratul muntaha. Pastaj ka thonë, wa na'taqidu anna Allaha qabada qabdatayn, besojmë se Allahu ka marrë dy grushta prej njerëzve, edhe ka thonë, dhe më thënë i ka nda njerëzit, Allahu, një pjesë në njerën grusht ose njerën dorë dhe një pjesë në dorën tjetër, dhe ka thonë, ha ula i ilel gjenne, këta janë për në gjennet, dhe për tjertë ka thonë, wa ha ula i ilel nar, dhe këta janë për në gjehennem. Dhe më thënë, kjo është për kur i ka krijuar Allahu njerëzit në fillim, për para se t'i zbres në tokë, dhe thotë për gjithë njerëzit, është shkruar dhe ditur se kanë vendin në gjennet ose në gjehennem. Pastaj ka thonë, wa na'taqidu anna lir rasuli sallallahu alaihi wasallam haudan, besojmë se profeti sallallahu alaihi wasallam ka haud, që është burimi i ujit ose liqeni i ujit apo pishinat prej cilës pin njerëzit. Thot, wa na'taqidu annahu awwalu shafi'in wa awwalu mushaffa', dhe besojmë se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është i pari që ndërmjetëson dhe i pari të cilit i pranohet ndërmjetësimi. Wa dhakara as-sirat, gjithashtu e ka përmendur çështjen e siratit, mizanit, vdekjes, dhe ka përmendur se i vrari vritet në exhelin e tij. Edhe pasi e ka mbaru rizkun e ti. Dhe më thënë edhe ai i cili vritet pa drejtësisht ose me drejtësi, dhe më thënë është i vrarë në atë moment në cilin e ka caktu Allahu. Edhe pasi e ka përfundu jetën që ja ka dhënë Allahu dhe e ka konsumu rizkun të cilin ja ka caktu Allahu subhanahu wa ta'ala. Në vazhdim ka thonë, wa mimma na'taqidu anna Allaha yanzilu kulla laylatin ila as-sama'i ad-dunya, gjithashtu besojmë se Allahu çdo nat zbret në qiellin më të ulët, fi thuluthil laylil akhir, në pjesën e fundit, në pjesën e tretë të natës ose një të tretën të fundit të natës, dhe e shtrin dorën e tij, ose ka thënë yabsutu yadayhi, i shtrin duart e tij dhe thotë, ala hal min sa'il, a ka ndonjë që kërkon diçka që t'ja jap, deri në fund të hadithit. Dhe po ashtu ka thonë se zbret në pjesën e në natën e mezit muajit Shaban. Përpara sa të kalojmë te këto, se tani më kujtuar një çështje që përmend këtu në fusnot, të më thënë për qështjen e haudit, për burimin e pengamerit sallallahu alaihi wasallam, ose ujin e pengamerit sallallahu alaihi wasallam, është prej haditheve mutawatira, të më thënë që janë transmitimet shumëta. Ibn Hajar al-Asqalani për këtë ka thonë, Qadi Iyad, të më thënë, ka përmendur 25 sahabe që e kanë transmitu këtë hadith për haudin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe Nevoviu i ka shtu edhe 3, edhe thot Ibn Hajeri, unë kam shtu edhe tjerë, i kam shtu të tjerë që e kanë përmendur këtë çështje në transmitimet shumëta, dhe numri i sahabeve është më shumë se 50, më thënë që e kanë transmitu këtë hadith. Dhe thot gjithashtu vetë ka thonë Ibn Hajeri se më kam thonë se disa prej djetarëve të më vonshëm kanë numruar 80 sahabe që transmitojnë çështjen e haudit. Edhe shumë prej këtyre çështjeve gjithashtu për atë se besimtarë të tashojnë Allahun, është prej haditheve mutawatire që kanë transmitu numër shumë i madhë
i sahabëve, gjithashtu për çështje tjera si që janë shefati, mizani e kështu me radhë, dhe më thënë gjitha këto janë të vërtetuara në hadithe mutawatira, edhepse edhe në qëfëse transmitohet vetëm prej njërit prej sahabëve, aja është qështje që duhet me do mos të besohet. Pastaj ka thonë këtu në vazhdim, e pra për zbritjen e Allahut, edhe kjo është prej çështjeve që janë vërtetuar me shumë hadithe, për një të tretën të fundit natës, do të thënë me hadithe sahia. Pastaj thotë se zbret gjithashtu në natën e mesme të muajit Shaban, për këtë ka një hadith, mirë po edhe hadithi thotë se Allahu zbret në natën e mesme të muajit Shaban, në qiellin më të ultë, dhe ja fal, do thot ja fal mëkatet njerëzve të shumët që janë më shumë se numri i qimeve të dhenve të fisit kelb, ose si është kuptimi. Mirë po këtë hadith e kam bërë dhaif një numëri madhi djetarve të hadithit. Pastaj gjithashtu ka thënë se Allah zbret në pas ditën e ditës e Arafatit. Edhe kjo është e vërtetuar në hadithe sahiha. Thot gjithashtu, wa na'taqidu, dhe besojmë, se Allahu i ka folur Musait a.s. drejt për drejt me fjal, se Ibrahimin a.s. e ka bërë Khalil, mik të afër të dashur, dhe ka thonë wa anna l'khullet e ghajru l'fakr, edhe se kjo khullë është, nuk është fakr. Dhe më thënë, disa kanë komentuar se Khalil dhe më thënë i varfër, se Allah ka bërë Ibrahimin a.s. të varfër. Edhe gjithashtu, ose e ka për qëllim, se khullë nuk vjen nga nevoja. Dhe më thënë, Khalil, me pas, kjo që Allah e ka për Ibrahimin a.s. Khalil dhe vetin, nuk do më thënë se ka pas nevoj për Ibrahimin a.s. Por është, të regon mbi vlerësimin e Ibrahimit a.s. mes krijesave dhe dashurin e Allah të ndaj këti njeriu të madhë sallallahu aleyhi wasallam. Thot la kema kale ahlul bida, dhe nuk themi si që kanë thonë njerëz të bidatit. Thot vë na atëqidu enë Allah ta'ala khasa Muhammeden sallallahu aleyhi wasallam bir ru'ja wa attakha dhe hu khalilan kema attakha dhe Ibrahima khalila. Thot besojmë se Allahu e ka vëcu për nga merin sallallahu aleyhi wasallam që ta shoh ata, që ta shoh Allahum, dhe e ka bërë edhe Muhammedin sallallahu aleyhi wasallam khalil, se që ka bërë Ibrahimin aleyhi sallatu wasallam khalil. Edhe për çështjen, për këtë çështje, nëse pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam e ka pa Allahun ose jo, ka ihtilaf të njerëzit dhe nuk është të sahabët, nuk është ihtilaf të sahabët, sepse sahabët ata që kanë thonë se pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam e ka pa Allahun, kanë thonë se ajo është shikim shpirtëror, shikim me zemër. Kurse ata që e kanë mohu kategorikisht, e kanë mohu shikimin me sy. Dhe thonë se në hadith qartë ka thonë pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam që ka pa vetëm dritë, edhe nuk e ka pa Allahun subhanahu wa ta'ala. Dhe thonë e ka pa perden e dritës dhe nuk e ka pa Allahun. Kurse gjithashtu Allahu e ka ba pejgamberin sallallahu aleyhi wasallam khalil të tij, siç e ka pas Ibrahimin aleyhi salatu wassalam. Edhe ky është veçim për pejgamberin sallallahu aleyhi wasallam, veçim me khulle, që është khalil, edhe e ka vecu gjithashtu që i ka folur direkt Allahu pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam. Thot wa na'taqidu anna Allah ta'ala ikhtassa bi mafatihi
بمفاتيح خمس من الغيب لا يعلمها إلا الله. Pra besojmë se Allahu çështjet e gajbit apo çelësat e gajbit i ka veçuar për vete, dhe ato nuk i di askush përveç Allahut. Dhe ka përmend ajetin e surës Luqman, inna Allaha indahu ilmu sa'a, do të thonë tek Allahu është dituria për ditën e gjykimit. Pra dituria për ditën e gjykimit është prej çelësave të gajbit që nuk e di askush përveç Allahut. Dhe zbritja e shijut, kur, si dhe sa, e kështu me radhë, ajo është prej çelësave të gajbit. Dhe çka ka në mitrat e nënave, është gjithashtu diçka që nuk e di askush përveç Allahut. Edhe kjo është më shumë se sa dituria për gjinin e foshnjës. Dhe më thënë është njohuria Allahut për realitetin e asaj foshnje, si do tjetë, sa do tjetoj dhe si do tjetoj, e kështu me radhë. Gjithashtu për të ardhmen, njohja e të ardhmes, se çka do të ndodhë në të ardhmen, nesër e kështu me radhë, është vetëm dituri e Allahut. Dhe njohja e vdekjes, se kur dhe ku personi do të vdes, nuk e di askush përveç Allahut. Këta janë çelësat e gajbit që nuk i di askush përveç Allahut. Edhe kush e pretendon këta, kush pretendon se di diçka prej këtyre, ai është mosbesimtar dhe është tagut. Gjithashtu ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, hadith do të thonë nga Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, transmetohet se i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam ka thonë, mafatihul ghaibi khamsun la ya'lamuha illa Allah. Do thot çelësat e ghaibit janë pesë, nuk i di askush përveç Allahut. La ya'lamu ma fi ghadin illa Allah, askush nuk e di se çka ka nesër përveç Allahut. ولا يعلم ما يغيض الارحام الا الله, askush nuk me ولا يعلم ما تغيض الارحام الا الله, askush nuk e di se çka përmbajn mitrat e nënave përveç Allahut. ولا يعلم متى ياتي المطر احد الا الله, askush nuk e di se kur vjen shiu përveç Allahut. ولا تدري نفس باي ارض تموت الا الله, askush nuk e di se njeriu kur do të vdes ose ku do të vdes, askush përveç Allahut nuk e di. Dhe askush përveç Allahut nuk e di kur do të bëhet dita e gjykimit. E kanë transmetuar Buhariu dhe Muslimi. Dhe thot wa na'taqidu al-masha lil-khuffayn, gjithashtu besojmë se lejohet mesh, do të thon gjatë vdesit fshirja e mesteve. Edhe kjo është çështje që e kanë përmendur në temat e akides, do thotë pasi këtu kanë kundërshtuar vetëm njerëzit e bidatit, sepse edhe kjo çështje është prej haditheve mutawatira, atë shumë është transmitu sa që nuk imbetet askujt asnjë dyshim. Dhe këtë çështje e kanë kundërshtu vetëm njerëz të batilit, rafidit dhe khavarijt. Edhe kjo është prej çështjeve me cilat dallohen ehli suneti. Ka thënë besojmë për pra mes fshirje të mesteve. Thalathan lil musafir, tre ditë për udhëtarin, wa yawman wa layla lil muqim, dhe një natë një ditë për atë që është në vendin e vet. Pastaj thotë wa na'taqidu as-sabra 'ala as-sultan min Quraysh ma kana min jawrin aw adl ma aqama as-sala. Këtu sigurisht ka ndonjë rënje, do thot mungesë në tekst. Thot besojmë për durimin ndaj pushtetarit, thot që duhet durohet ai që është në pushtet, pa marr parasysh a është prej Kurejshve apo prej dikujt tjetër, edhe duhet durohet çdo gjë që vjen prej tij, qoftë ajo padrejtësi ose drejtësi. Ma aqamas salata min al-jum'i lil-jum'i wal-a'yad, përderisa ai e fal namazin, do të thon del për xuma dhe bajram. Wal jihadu ma'ahum madin ila yawm al-qiyamah, dhe lufta bashkë me këta pushtetar, do të thon në udhëheqjen e tyre, vazhdon deri në ditën e gjykimit. والصلاه في الجماعه
حيث ينادى لها واجب إذا لم يكن عذر مانع dhe namazi me xhamat aty ku thirret ezani do të thënë për xhamat është obligim përveç nëse ka ndonjë arsye që e pengon njeriu të shkojë për namaz me xhamat. Wat tarawihu sunnah, edhe namazi tarawih është sunnet. Wa nashhadu an man taraka as-salata 'amdan fa huwa kafir. Dhe dëshmojmë se kush e lë namazin me qëllim, do të thënë jo nga harresa ose gjumi, por me vetdije le namazin ajo është mosbesimtar. Was shahadatu wal bara'atu bid'a, was salatu ala man mata min ahli al-qibla sunna. Do thon dëshmia edhe distancimi është bidat. Çka do të thon dëshmi dhe distancim? Do thotë që dëshmosh për dikant se është prej banorëve të xhenetit. Do thon filani është në xhenet, përveç nëse ka argument prej Kuranit dhe Sunetit, për ato për cilët, për ata për cilët ka dëshmu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ose për ata për cilët ka dëshmu Allahu në Kuran, ajo është obligim të besohet dhe të thuhet, kurse për tjerë nuk guxon për askënd njeriu të dëshmojë se filani është në xhenet ose në xhehenem. Edhe al-bara'a, edhe gjithashtu distancimi prej do thot prej dikujt që e thot shahadetin dhe nuk ka kufër të qartë, gjithashtu është bidat. Do më thënë i bje sigur për tekfir që është prej bidateve që e kanë bëhë khavarijt. Thot was salatu ala me mate min ahli qibla sunna, edhe na, falja namazit të gjenazës për se cilin që vdes prej njerëzve të kibles. Më thënë, se cili njeri që e ka falë namazin, i falët gjenazja ati, pa marë parësysh qëfar gjynohën e qëfar mëkate ka ba, dhe në qëfë se ka qenë prej atyre që e kanë falë namazin, kjo është sunneti. Dhe më thënë, sunneti është që ti falët namazin, është për qëllim sunneti në të kundërtën me bidatin, dhe jo se është sunnet me falë, se namazin gjenazës është fard kifaje ose obligim kolektiv, dhe nuk është, pra nëse e kryen një grup i caktuar, i mjafton tjerve ju hiqet përgjegjësia. Dhe në qoftë se nuk e falë askush, atëherë gjithë kanë mëkat. Thotë është sunet, më thënë prej rrugës së sunetit. Wala nunzilu ahadan jannatan wala naran hatta yakuna Allahu yunziluhum. Edhe kjo pra as kujt nuk i caktojmë sa është në xhenet ose në xhehenem, përveç nëse Allahu ja ka caktuar, do të thonë nëse ka argument Kur'an ose në sunet. Wal mira wal jidalu fi dini bid'a, dhe polemika dhe grindja në fe është bidat. Do të thonë bidat është polemizimi për diçka në të cilën ka argument qartë, edhe për çështje të gajbit, për cilat nuk ka mundësi njeriu të arrijë në dituri përveç se përmes Kuranit dhe Sunetit, kurse me polemik nuk arrin të ajo dituri asnjëherë. Kurse debatimi me argumente për të arritur të një gjykimi shariatit nuk është bidat, nëse bëhet debati sipas rregullave të Kuranit dhe Sunetit, me sinqeritet dhe me argumente, edhe me dituri. Por debatimi edhe ngrindja ose polemizimi rreth çështjeve ku njeriu nuk ka mundësi të arrijë me diturinë e tij, do të thënë çështjet e gajbit, për cilat i duhet njeriu të patjetër shpallje, vetëm do të thënë shpallje prej Allahut, për ato polemizimi rreth tyre është bidat. Dhe fjala e tij vazhdon edhe më tutje. Ka edhe shumë çështje që përmend të ndryshme. Inshallah, do të vazhdojmë me to në mësimet e radhës me lejen e Allahut dhe me ndihmën e tij. Wallahu a'lam. Ne lusim Allahun e gjithfuqishëm me emrat e tij të bukur dhe cilësitë e tij të larta që ta bëjë të dobishme atë që ne e ka mësuar dhe të na mësojë
atë që na bën dobi, si dhe të na shtoj diturinë e dobishme, të në përmirsoj gjendjen tonë tërsi dhe mos në lartë të mbështetemi në vetët tona asë një qast. O Allah, na dhuro frikë ndajteje që na pengon prej mëkateve dhe gjunaheve, na dhuro bindje ndajteje që na qënë në gjennetin tëndë, na dhuro besim të paluhatshëm që na i lehtëson sprovat e dunjas, na knaq me dëgjimin, shikimin dhe fuqin tonë, sa të jemi gjallë, dhe lere atë në trashëgim pas nesh, hakmeru për ne kundër atij që na bën padrejtësi dhe na ndihmo kundër atij që na sulmon, mos na e qos provën në fejnë tonë dhe mos na e bëj dunjan brengën tonë më të madhe dhe gjithë diturin tonë, dhe mos na e qon bikok dikë që nuk na mëshiron. Subhanak Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Ta'allam 'ala al-'ulama hatta ta'rif al-islam sahihan.